kënaqësia ime. Si kanë shkuar punët në këtë kohë? Si janë zhvilluar shfaqjet në ambientet e hapura? Sa të suksesshme kanë rezultuar ato edhe pse në këtë kohë pandemie? Ne Ola mbyllëm sezonin e kaluar në karantinë dhe mbyllëm online me show must go on dhe mbyllëm qershor, në fund qershorit. Kështu tani jemi në përgatitjet tona për fillimin e sezonit të ri, që praktikisht si çdo vit i bie të jetë tetor me qershor. Pra tetor 2020, qershor 2021. Jemi në periudhën e fillimit provave të shfaqjes së radhës, e cila është produksioni i radhës i teatrit, sepse shfaqja Koreliani e Altin Bashës është gjykuar që për hir të Covidit, duke pasur parasysh që ka 80 veta në skenë të shtyhet për t'i dhënë një kohë më të përshtatshme për çdo gjë, dhe do të fillojë shfaqja e Edmund me provat e shfaqjes Edmund e regjisorëve Indri Çobani dhe Andja Xhunga. Pra, këtu jemi, në këtë moment jemi, ndërkohë që kalendari në interier nuk ka filluar akoma, sepse ne presim një urdhër nga Ministria e Kulturës, nga qeveria shqiptare, për hapjen e institucioneve publike, artistike në interier. Shfaqje gjatë kësaj kohe janë bërë, jo teatri kombëtar, sepse teatri kombëtar ka marrë shtabe shumë të mëdha, ka shfaqje me një dimension shumë të madh skenografie, kostumografie, i numër me shumë të madh aktorësh. Nuk është kollaj të adaptohet një shfaqje teatrit kombëtar në eksterier, pra gjatë shtatorit, ishte pamundur, do shohim më vonë. Ka pasur shfaqje të tjera, padyshim ka pasur edhe festivale të cilat janë adaptuar në eksterier. Padyshim teatri vetë ka lindur në eksterier, teatri ka lindur në amfiteatrot grek, në eksterier ka lindur, por në fundit ballafaqësimin e vërtet, le të themi, teatri i kohëve moderne e ka me sallat. Kështu teatri pret sallat, pret hapjen e sallat. Po, dhe për shembull eksperimentali ose kujtim spa i vogli do t'i hap dyert e brendshme për artë dashësit, me sa informacion kam. Shte pa mundur kjo, unë nuk e di, ma kanë thënë si një lloj thashë themnaje, Shqipëri ka shumë thashë themnaje, më kanë thënë që zoti Londo e ka bërë këtë deklarat, por unë besoj, nuk e di, ai e di vetë se cili drejtor varet nga këmbët e veta dhe nga mënyra e vetë se si qaset me ligjin. Ai ka thënë që do hapi skenën, po kjo është një gjë e pamundur, nëse ne nuk na vjen një urdhër nga Ministria e Kulturës, nga qeveria shqiptare, sepse ne kemi sallat e teatrit, praktikisht aktivitetet tona me shkresë nga eprorët tanë, pra nga instancat që janë sipër, na e ka bllokuar aktivitetin dhe shfaqjet tona në interier, pra në ambientet e brendshme, le të themi. Po e kuptoj, po ju si mendoni zoti Çuli, në këtë moment që ndodhet vendi, me këto shifra që kemi të Covid-19, a gjykoni të udhës rihapjen e teatrove në brendësi të tyre, duke ruajtur sigurisht masat anti-Covid? E keni kërkuar ju diçka të tillë në këto momente? Unë di që sindikatat kanë bërë një përpjekje për të kërkuar një gjë të tillë, duke u nisur dhe nga sindikata e Kosovës. Pra, momentalisht di që sindikata e Kosovës ka pasur një bashkëbisedim në formën e debatit me Ministrinë e Kulturës Kosovës, ka kërkuar hapjen e teatrit dhe në dijenin time teatri i Kosovës është hapur ose po hapet këto ditë. Di dhe këtu sindikatat kanë pasur një gjë të tillë të këtyre institucioneve qendrore publike. Personalisht nuk të jap dot një përgjigje të prerë me po dhe me jo, ndonse dëshira ime do ishte gjithmonë të hapej teatri brenda kushteve, rregullave që sjell pandemia, domethënë rrethanave, me këto rregullore që e kemi bërë gjithë institucionet publike, që nga distancimi social tek mbajtja e maskës, maskat, ajo disinfektuesi tek dera, gjitha këto gjëra, duke parë dhe faktin që shumë teatro në Europë kanë filluar aktivitetin e tyre në interier pikërisht me këto lloj masash, por nuk mund t'jap një gjë të prerë, edhe nuk mund bëhem partizan i një zgjidhje apo një tjetër, se në fundit luajmë me një. Po nëse kjo do të ndodhte, që është jeta e njeriu. Nëse kjo do të ndodhte, është e realizueshme për shembull në gjykimin tuaj? Absolutisht besoj që po, sepse ne kemi bërë një rregullore, pra institucionet publike bashkë me Ministrinë e Kulturës, duke u bazuar dhe në eksperiencat e homologëve tanë, kemi hartuar një rregullore
nëse kemi hartuar një rregullore të institucione publike të artit dhe kulturës, nëse aktiviteti do fillonte në interior. Pra bëhet fjalë që kariket do kemi 2 karike po themi, 3 karike jo, pastaj vazhdojnë, po e them në mënyrë përgjithshme, pastaj vazhdon spektatori, radha parë me spektator, e dyta bosh, tek e treta vazhdojmë në të njëjtën mënyrë, pra gjithmonë duke ruajtur distancën prej 1,5 metra 2 metrash. E vështirë është, por është e realizueshme derisa kjo po funksionon në teatrët tona, në teatrët europian. Kjo do të sillte pastaj një reduktim të numrit të spektatorëve në teatr dhe kam përshtypje, nuk e di nëse jam e saktë, do të sillte ndoshta një shtim të ditëve se kur do të mbaheshin shfaqjet, apo jo, për shkak se do donin ndoshta të gjithë ta shikonin edhe s'do kishin mundësi ta shikonin për shkak të masave. Fatkeqësisht po, e para është një herë që ne duhet të provojmë, nëse do vi ky moment që do hapen teatrot nga brenda, pra në interior, ne duhet të provojmë se sa e kemi masën e goditjes që kemi ngrënë, pra që kemi pësuar. Në kuptimin sa publiku do të jetë i etur për të kthyer në teatr. Një gjë që unë shpresoj të jetë kështu, por që me këtë që kemi kaluar nuk është e sigurt. E dyta është fakti patjetër ne nuk do kishim ndonjë problem për të shtuar numrin e shfaqjeve. Rëndësi ka që publiku të afrohesh në teatr. Pra, ju siguroj që me zi po pret. Derisa të vi momenti normal, unë do vazhdoj të kem këtë sikletin kur flas me ju dhe të përtypem dhe të gëlltitem, sepse situata nuk ka qenë shumë e mirë, sidomos ne në Shqipëri, nga herë edhe e keqja dhe e mira janë shumë pranë tek ne, po në Londër për shembull unë pash që aktorët, regjisorët e tjera kanë kërkuar një paketë shumë të veçantë, sepse humbjet e tyre atje kuptohet që teatrët janë futur në treg, atje produksionet shumë janë produksione private dhe kanë kërkuar një paketë ndihme sepse kanë pësuar një goditje shumë të madhe, kuptimin qoftë financiar, qoftë edhe social në humbjen e publikut që ka pësuar. Po ne ku jemi në këtë pikë? Unë thash pra, e mira dhe e keqja tek ne nga herë janë shumë pranë me njëra tjetrën. Festivali në Korçë që pash, që isha atje, pash publiku korçar e ndoqi festivalin në një mënyrë të jashtëzakonshme, jashtë, në eksterior. Kështu që duhet kuptoja, do të thotë një gjë tillë dhe brenda në interior, pra nuk e di, humbje kemi pas dhe ne, po ne nuk kemi iniciativa private, ne mbahemi nga shteti, po, iniciativa lirë po, skena e pavarur po. Shumë të rinj dhe të reja kanë, që mund të kishin punuar këto 6 muaj, për të thënë vërtetën, ka një bjerje, ka një gryerje, pak pa punë janë, pak punë shumë nuk kanë Shqipëri, domethënë. Por institucionet publike këtu që ne nuk perceptojnë një humbje në kuptimin e produksioneve të tyre. Përveç sa të vit rrim pa punë, dhe parat i merr shteti ndoshta, prap, nuk e di a jam i qartë. Ju kuptoj po. Në Korçë, me që e përmendët, u vu në skenë shfaqja pas